Përshëndetje, mirë se erdhët edhe sot në emisionin Flamingo, emisioni gossip show më in i momentit. Nga unë Thimi dhe nga unë Sara, jemi këtu si çdo ditë në orën 6 tek Aventura TV dhe do të flasim për lajmet më të fundit të showbizit botror, atij shqiptar, mod dhe shumë gjëra të tjera interesante. Fillojmë me një herë. Hey! Edhe sot, Flamingo i emisioni ton na ka dorëzuar në mënyrë shumë të përpik në orarin e caktuar zarfin pink me lajmet më in të momentit të cilat pritet t'i diskutojmë tani. Sara, me çfarë lajmi do e hapim ditën e sotme? Sot do të nisim të flasim për këngëtarin e famshëm të serenatave korçare, atë që të gjithë korçaret e kanë idhull, Stefi Prifti. Së fundmi ai ka deklaruar për një lidhje të re pas ndrimit të jetës të gruas së tij prej 7 vjetësh. Ky është një lajm shumë i mirë, sepse Stefi ka folur në mënyrë të gjatë për ndarjen nga jeta të ish bashkëshortit së tij. Ishte një ngjarje e papritur, dhe ai së bashku me vajzat e tij e kanë përjetuar në mënyrë shumë të dhimbshme, dhe mund të themi se ky është një vendim shumë i duhur për gjetja e dashurisë, sepse pavarësisht të gjithave, jeta vazhdon. Ai është prerur në rrjetet sociale se vajzat e tij e kanë mbështetur në gjetjen e kësaj dashurie të re, pra ai në një farë mënyrë e ka zyrtarizuar lidhjen duke e prezantuar partneren e re me vajzat, të cilat kanë gjetur një raport dhe një komunikim shumë të ngrohtë. Ai është prerur se vajza personit të cilin ka njohur është një njeri shumë i veçantë për të, por është prerur se kjo lidhje ka sfidat e saj, meqense është një lidhje në distancë. Kështu që urojmë Stefit sa më shumë bërësi dhe lumturi në këtë lidhje të re. Me që jemi duke folur për vëllezërit korçar, dua të përmend dhe një rast, ata kanë pasur shumë koncerte këtë verë, pra gjithë verën e kanë pasur të zënë me koncerte anë mbanë Shqipërisë dhe në diaspor. Në një prej koncerteve, vllai i Stefit, Endri, duket se ka pasur një incident duke u rrëzuar, por me gjithë se fansat kanë menduar që është dëmtuar, ai vetë ka marrë me të qeshur këtë. Po, ishte një video faktikisht shumë e çuditshme dhe që të linte të shqetësuar, duke si një iluzion optik faktikisht, por rëndësishme është që këngëtari na ka siguruar që nuk është dëmtuar. Dysha korçare, le të themi një informacion më shumë, njihen për pjesëmarrjet e tyre të shpeshta në Këngën Magjike, në festivalin e fund vitit, ku karakterizohen jo vetëm për këngët e bukura dhe tingujt e veçantë që sjellin, por gjithashtu për polemikat që gjithmonë gjallin me çmimet që pretendojnë që i fitojnë dhe ndonjëherë nuk i fitojnë, pra janë dy persona që gjithmonë përfshihen në polemika, por kjo nuk i ndalon si qenin një dyshe shumë e dashur për publikun shqiptar, dhe këtë vërteton fakti se kjo verë ka qenë shumë e impenjuar dhe e ngarkuar me data të shumta për dyshen korçare. Tani do të flasim për moderatoren dhe këngëtaren e mirë njohur Klea Huta, e cila ka shprehur nëpërmjet një Insta story në Instagram një shqetësim, le të themi, në thonjza për sa i përket pamjes, ku ajo ka thënë sigurisht me nota humori dhe duke bërë tag një doktoresh estetike, duke shkuar si i bëhet halli me ballin tim i cili po shkon 4 hektar. Pra duke u ankuar deri diku për ballin e saj të madh, është pak e çuditshme sepse Klea është një nga bukuroshet më in të ekraneve shqiptare me pamjen e saj shumë të ëmbël dhe deri diku shumë natyrale. Por, me sa duket edhe vajzat më të bukra kanë her pasere këto probleme pasigurie, ky nuk është një rast i izoluar, sepse edhe bukuroshja një nga sex simbolit momentalisht, që është Megan Fox, ka folur kohët e fundit për pasigurinë e saj dhe se si shpeshherë është ndjerë e pasigurt. Dhe kjo deklarat është gati e pabesueshme për gjithë fansa dhe ndjekësit, sepse perfeksioni që ajo ka fizikisht, ta bën të pamundur të besosh në këto pasiguri, por mirë sa duket edhe vajzat e bukura kanë këto komplekse dhe pasiguri të vogla. Po, është e vërtet, në fakt Klea Huta është një nga vajzat ikon që është goxha e bukur dhe për bukurinë shqiptare, megjithatë duket se askush nuk mund të jetë perfekt në mendjen e tij, të gjithëve na duken defektet tek vetja jon. Së fundmi ajo është celebruar dhe me këngëtarin e famshëm dhe kantautorin Elgit Doda. Daspa e tyre ka qenë një event që gjithë vera e ka pritur dhe ka qenë një event goxha madhështor, ku ishin të ftuar dhe vëllezrit Veshaj si miq të tyre të ngushtë, ku më pas çifti dha dhe intervistë.
Moderatorja Klea Huta gjithashtu her pas here është përfshirë dhe në projekte muzikore, ku vlen të përmendet që kanë qenë projekte shumë të dashura dhe të mirëpritura për publikun. Së fundmi kemi pasur mjaft rrisi nga këngëtarja e famshme Loredana. Kësaj radhe, një veprim i saj në Instagram ka habitur të gjithë fansat. Ajo duket se ka kthyer fotot në Instagram me ish të dashurin e saj, Mozit. Dyshja, përveç se kanë qenë partner në jetë dhe kanë edhe një vajzë së bashku, Hana, bukuroshe e vogël Hana, gjithashtu kanë bashkëpunuar në projekte muzikore është shumë të suksesshme. Ne nuk e dim nëse bëhet fjalë vetëm për një lëvizje, ngacmimi, gossip dhe marketingu, për ndonjë bashkëpunim të mundshëm që dyshja mund të rezervojë për publikun, apo bëhet fjalë për një rikthim të çiftit. Ne do të urojmë që të bëhet fjalë për të dyja këto, edhe për faktin sepse mes tyre qëndron edhe vajza e tyre, por pse jo edhe një bashkëpunim do ishte një surprizë e mrekullueshme për publikun shqiptar. Vlen të përmendet se Mozik është përfolur për një pjesëmarrje të mundshme në edicionin më të ri të Big Brother Kosova. Loredana gjithashtu është një nga repartistet shqiptare më të njohura atje ku ajo jeton, pra në Zvicër gjithashtu dhe në Gjermani, ku është fituese të çmimeve të ndryshme. Ajo ka realizuar bashkëpunime gjithashtu me reperin më in në Shqiptari, që është Noizi, ka qenë gjithashtu e ftuar në koncertin e tij të mbajtur në sheshin Nën Tereza, pra Alpha Show 2, por për arsye që nuk u morën vesh asnjëherë, ajo nuk performoi, por dim që marrëdhënia e saj me reperin Noizi është shumë e mirë. Megjithatë, mos të harrojmë që ajo sapo ka deklaruar një lidhje me futbollistin e famshëm të Borussia Dortmund. Po, ishte e çuditshme, sepse menjëherë pas kësaj ajo vendosi të hapte një Instagram privat, vetëm me miqtë e saj më të ngushtë, ku mendoi se do të hiqte momente dhe nga jeta e saj personale për lidhjen e saj të re, por me sa duket, ky veprim me dhe rishfaqja e fotove me ish bashortin e saj ka trazuar urat, kështu që presim dhe jemi të gjithë kurioz të shohim si do të vazhdoj kjo histori. Tani do të flasim për martesën në horizont të futbolistit të kombëtares italiane, Gigi Buffon, i cili ka marrë shumë çmime gjatë karrierës së tij dhe jo vetëm është një prej portierëve më me emër për kombëtaren italiane, por për disa vite është njohur edhe si një prej portierëve më të mirë në gjithë botën. Tani do të flasim për martesën e tij të re. Ai ka ndarë lajmin se në vitin e qershor të 2024, 10 vjet pas njohjes me partnerin e tij Ilaria D'Amico, me prezantuesen sportive televizive italiane shumë të njohur, do të bëjnë martesën e tyre. Kjo vjen pas 10 vjet njohjeje. Njohja e tyre ka qenë një moment deri diku të vështirë, sepse Gigi atëherë ishte i martuar me partneren aktuale me të cilën është ndarë. Partnerja publikisht e ka deklaruar që ende edhe sot nuk e ka falur tradhtin, por dashuria ishte më e fortë. Ata janë njohur në vitin 2014 me Ilaria D'Amico. Në gjatë momentit së karrierës së saj, ajo ishte një prezantuese televizive dhe ishte gjithashtu imazhi i kompanisë italiane Sky dhe drejtonte një program sportiv ku fliste për ndeshjet e Serie A. Ilaria ka deklaruar që gjithmonë e ka pritur një propozim romantik dhe ajo thot që ky propozim i mrekullueshëm i ka ardhur në datëlindjen e saj të 50 në mënyrë të papritur. Gigi Buffon është shprehur se Ilaria e ka bërë të ndihet i lumtur gjatë çdo dite të këtij 10 vjeçari. Ftesat nuk janë ndarë ende për martesën dhe nuk është caktuar ende një datë precize për martesën e tyre, por zërat qarkullojnë dhe fansat gjithashtu urojnë që kjo dasëm të zhvillohet para qershorit të 2024-s, meqense mendohet se gjatë asaj periudhe Gigi mund të jetë i përfshirë me kombëtaren italiane. Do të flasim për një lajm nga këngëtari Shpat Kasapi dhe bashkëshorte e tij Selvia. Kjo e fundit, së fundmi, edhe pse ne e dim si publik që i pëlqen shumë privatësia, megjithatë asnjë nga ne nuk e kishte menduar se ajo së fundmi do të fshinte çdo postim që kishte në Instagram. Shpresojmë që kjo gjë të mos të ketë të bëjë me lidhjen e tyre. Dyshja shumë e dashur për publikun, herën e fundit që i kemi parë publikisht në një program televiziv, kanë qenë të ftuar në programin e Shën Valentinit, të programit Zemër Luana, të prezentuar nga Luana Vjollca.
Vlen të theksoj se Luana Vjolca tani më ka nisur si e folëm në puntatën e kaluar sezonin e ri, pra zbarkimin e patentës e Love Island, edhe në Shqipëri, ku me sa duket një program shumë i mirëpritur dhe që ka rezervuar shumë të papritura. Për sa i përket Shpat Kasapit, është një emër shumë i njohur për publikun shqiptar, a i njihet për superhitin që këndohet dhe dëgjohet në çdo dasëm shqiptare të mundshme në çdo në të gjitha trojet, pra valle kosovare, është një këngëtar i cili ka dalë nga programi dhe ka pas bujën e tij kur ka qenë fare i ri në programin Top Fest me këngë shumë të suksesshme. Vitet e fundit e kemi parë pak, do me thënë, nuk ka qenë aq prezent sa vitet. Pak më të tërhequr. Pak më të tërhequr, ndoshta dashuria me Selvin i ka marrë gjithë energjitë e nevojshme, por sigurisht jemi të sigurt do ta shohim në një rikthim në muzikë. Shpati është një këngëtar që ka këngë hit të të gjitha zhanreve, siç folëm për këngën popullore Valle Kosovare, ai e ka bërë dhe një remake me këngëtarin Ardian Bujupi. Megjithatë ka edhe këngë melankolike, këngë komerciale, të tipit kush të ndau prej meje që e dëgjojnë të gjithë ata që kanë vuajtje në një ndarje. Urojm që kjo këngë mos të jetë e ti përshtatet situatën për të cilën folëm. Urojm mos të jetë ky rasti dhe thjesht veprimi i Selvijës të jetë thjesht një veprim që nuk ka lidhje me ndarjen apo me një ftojë të raportit. Thjesht punë privatësie, po është e vërtetë. Po urojm të jetë ky rasti. Hey, hey, hey. Tani do të flasim për ikonën e muzikës amerikane, Cher, e cila prej pak për disa muaj mbush 80 vjeç, por me sa duket asgjë nuk ka ndërmend ta ndal. Ajo ka folur në programin britanik Good Morning Britain, vetëm para disa ditësh, për lançimin në 10 orë të një albumi me këngë krishtlindjesh. Dhe kjo është një risi në karrierën e Cher, sepse ajo ka deklaruar që kur më parë në karrierën e saj nuk ka realizuar duete. Kështu që ajo ka thënë shprehur gjatë këtij programi që ka shumë dëshirë të zbuloj emra, por nuk është lejuar nga publicistët e saj që të deklaroj me cilët këngëtar do i zhvilloj këto bashkëpunime. E pyetur nga drejtuesit e programit, cili është sekreti i rinisë së saj, sepse Cher, nëse mund të shohim imazhin e saj dhe lukët, mënyrën si ajo prezantohet te publiku, mund të besosh çfarë do lloj moshe, por vetëm që mbush 80 vjeç, absolutisht jo. Cher është shprehur se sekreti i kësaj është fakti, është mindseti i saj, mënyra se si ajo mendon, dhe ajo ka thënë se jo vetëm 80 vjeç, por edhe në vazhdimësi, ajo e ndjen veten të re, pra do vazhdoj të mbaj flokët të ngjyrë bionde platin, të vesh jeansë, dhe të ndihet një adoleshente e përjetshme. Gjithashtu, Cher është pyetur nga drejtuesit e emisionit për thashëteme që qarkullojnë për një libër biografik për jetën e saj, dhe ajo është shprehur se publicistët e shtëpisë botuese e ngacmojnë dhe i kërkojnë një deadline, një datë për lançimin e librit, por që Cher nuk po gjen momentin dhe kohën e duhur për të ndarë gjithë detajet e pafundme nga jeta e saj. Ajo është përgjigjur me ironi dhe me shaka sigurisht, që unë kam jetuar më shumë se ç'duhet, kështu që ky do jetë një libër shumë voluminoz dhe unë nuk di çfarë të përfshi, detaje që mund të përfshi në këtë libër. Dhe kjo është arsyeja pse ky libër nuk ka ende sot një datë lançimi, por shpresojmë të jetë sa më i afërt. Nuk e di, Sara, ti çfarë mendimi ke për Cher, për karrierën e saj që ka gati 50 vjet në skenë dhe nuk e di nëse një hitet e saj dhe je familjare me këtë artiste? Në fakt unë jam pak e vogël, por ajo ka një hit që quhet Believe dhe këtë e di besoj i gjithë brezi im dhe shpresojmë që ta dinë dhe brezat e tjerë. Kjo këngëtare që në fakt është 18 vjeçare, jo 80 vjeçare. Po, pamje dhe energjinë e saj ka një energji për të pasur zili dhe nga ne të rinj. Po, shpresojmë që të vazhdoj me hitet e saj ende. Pse jo? Po, Cher nuk ka ndërmend të dorëzohet, kjo është pak, por e sigurt. Dhe tani do të flasim për aktorin e famshëm Visjan Ukçenaj, aktori i famshëm i humorit në televizion prej shumë vitesh, më shumë se sa një dekad, tregon për një intervistë një nga momentet më të vështira që ka pasur në jetën e tij. Aktori së fundmi ka treguar që një nga momentet më të vështira ka qenë kur bashkëshortja e tij, Jona, ka qenë shtatzan me djalin e tyre të vogël Divin. Ky moment ka qenë në 2018-ën, kur është bërë tranzicioni nga Vision Plus në TV Klan, me sa duket nuk ka pasur mjaftueshëm të ardhura për aktorin,
Megjithatë, i thot se ardhja e djalit në jetë dhe fillimi i sezonit të Klanifornias ka pasur mjaft ndikim pozitiv tek jetët e tyre dhe parat erdhën vet. Dhe me sa duket, shpresojmë që mos të ketë të njëjtin tranzicion dhe tani që emisioni Klanifornia është mbyllur. Urojmë që jo, por megjithatë jeta është kjo, kështu që ndryshimet sjellin edhe rreziqe momente, pra jeta ka ulje dhe ngritje të veta, por asnjëherë nuk duhet të dorëzohemi, ne i vlerësojmë jashtëzakonisht shumë këto rrëfime të sinqerta të artistëve, pra publiku duhet të mësohet të shikojë personazhet që shenë në ekranin, që jo gjithmonë ai shkëlqimi dhe luksi është realiteti, pra artistët sepse të jemi realist, ne jetojmë në Shqipëri, pra niveli ekonomik... Edhe artistët kanë probleme. Edhe artistët, po, jetojnë në Shqipëri, kanë vështirësi ekonomike ndonjëherë, pra jemi një vend i vogël, me mundësit financiare ndoshta të kufizuara. Do të donim të kishim edhe ne, nuk e di, rasti për shumë të Oprah Winfrey, prezantueses amerikane, nuk e di Sara nëse ke dëgjuar. Po, po, e kam ajo dëgjuar. Ka qënë prej shumë vitesh në listën e më të pasurve, pra ajo është një miliardere, bilionerë të në amerikane, në listën e Forbes, pra imagino të jesh njeriu më i pasur në një shtetë, vetëm duke prezantuar. Pra normalisht është një vend shumë herë më i madh se Shqipëria, ku kontratat televizive, publicitetet kanë tjetër shifra dhe kapin të tjera rekorde, por ne jetojmë në Shqipëri, sigurisht. Megjithatë, ajo që përmendi i ka totalisht të merituara ato para, ka shumë po, talent. Sigurisht, sigurisht, është një prej prezantueseve më të njohura, e cila vetëm prej pak vitesh ka dhënë deri diku dorëheqjen nga emisioni i saj historik Oprah Winfrey, por her pas here atë e shohim në YouTube, në rrjetet sociale, duke qenë ftuar, duke dhënë intervista apo duke bërë podcaste. Tani do të flasim për modelen dhe moderatoren e njohur Benjada Nishani. Atë e njohim prej një karriere që ajo ka zhvilluar në shtetin fqinj, pra në Itali. E kemi njohur në ftesën që ka marrë në televizionin Top Channel në programe të ndryshme dhe ka qenë pjesëmarrëse në show, në edicionin e parë të Big Brother Albania, ku ajo u pozicionua edhe në finale. Kjo nuk ishte një surprizë, sepse ishte një ndër personat më pozitiv dhe që shpërndante vetëm mirësi. Vlen të theksohet që pozitiviteti i saj, ndryshe nga personat e tjerë që ju kërkoj në thonjë za logari deri diku ku pozicionoheshin, pra në klanin e Donaldit apo në klanin e Ilirit, po, ndarja që ishte bërë në shtëpi. Kjo vajzë qëndronte me të dy njësoj, por kur askush nuk i thas që bënte pjesë tek një grup ose një tjetër, pikërisht për faktin e pozitivitetit dhe ishte një person që nuk përfshi asnjëherë në debate, po e zgjidhte gjithmonë gjithçka dhe çdo situatë me ëmbëlsinë e saj. Prej pozitivitetit dhe dashurisë që ajo kishte në publik, Benjadës ju besua një rubrik në programin e Diell. Dhe së fundmi, që është lajmi aktual për të cilin do flasim, Benjada ka publikuar një Insta story në Instagramin e saj me një foto Ciao Ciao Tirana. Ajo ka konfirmuar që do marrë pjesë në festivalin e filmit në Venecia. Pra fansat nuk e kanë të qartë nëse bëhet fjalë vetëm për një shkëputje momentale pune, pra modelingu ose një vend tjetër në Itali, apo një lam të mirë definitive me Shqipërinë. Me gjitha të shpresojmë që të jetë një projekt, sepse Benjada është një personazh që të gjithë ne e kemi shumë qef. Po, urojmë të jetë kjo. Duhet të themi gjithashtu që Benjada është përfolur edhe për lidhjen me vllajën e Arber Hajdari, por vetëm pak kohë më parë ajo ka deklaruar ndarjen prej ti. Shpresojmë që kjo ndarje mos ke ndikuar në vendimin për largimin. Benjada, të duam ende në Shqipëri. Është e vërtetë. Sara, për para se të flasim për lajmin e radhës, vlen të theksohet që sot që kemi kombinuar, flamingua i programit duhet jetë shumë i lumtur me zgjedhjen tonë, pra sot që kemi në sinkron. Dhe tani do të flasim për sa i përket dyshes së futbollit botëror, Ronaldo dhe Messi. Dualiteti mes të dyve nuk duket se nuk pas ka fund, por e di çfarë, po ta kaloj topin ty Sara, që shpresoj të bësh gol me këtë lajm, sepse të thyem çik atë stereotipin që meshkujt din më shumë nga futbolli. Po të le të flasësh ty dhe me qënë se je e apasionuar pas futbolli. Çfarë do të na thuash për Ronaldo dhe Messi kësaj here? Kjo dyshe ka vite që kanë ndarë fronin me njëri tjetrin, fronin e futbollit. Të gjithë janë të ndarë mes tyre, të gjithë fansat e futbollit, pra shumica
thon Messi, shumica tjetër thon Ronaldo. Megjithatë, duket se ky rivalitet nuk ka mbaruar edhe pse të dy këta futbollistë nuk janë më rival në fushën e futbollit. Tashmë Ronaldo ka dhier një deklarat ku thot se ka respekt për Messin, edhe pse nuk janë miq, i thot fansave të tij që nëse pëlqejnë atë, nuk është e nevojshme të urrejnë kundërshtarin e tij. Pra, duket se e ka pranuar që ta ndaj këtë front me Messin. E kuptoj. Nëse do të duhet të votoj, Sara, për këtë do votoj? Unë personalisht do votoja për Ronaldo, nuk e di pse, nuk jam ndonjë ekspert. Që kemi me nërmë. Për Messi. Rival. Me gjitha të, le të shtojmë diçka që ky rivalitet, jo vetëm mes Ronaldos dhe Messi, por në botën e showbizit dhe kudo, në botën e VIP-ave dhe të famshëve, është një dualitet që gjithmonë e kërkojnë fansat. Le të flasim këtu për këngëtaret, vite më parë Britney Spears me Christina Aguilera, reperet e momentit Cardi B me Nicki Minaj, po. Dhe reperet të Shqipërisë, Stresi, Noizi, pra rivaliteti publiku do gjithmonë të shikoj këngëtaret apo personazhet kundër njëri tjetrit. Edhe pse ndonjëherë këto nuk janë të vërteta, nuk janë të vërteta, dhe ushqejnë gossipin. Këta personazhe ndonjëherë janë, domethënë, histori të stisura nga mediat që kërkojnë gjithmonë lajmet dhe këto skupet e momentit. Këtë vërteton më së miri edhe dualiteti mes dy reperëve shqiptar Stresi dhe Noizi. Së fundmi janë bërë shok. Janë bërë shok e papritur në koncertin e Noizit për Alpha Show 1, një vit më parë. U shfaq papritur drejt fundit të koncertit, Stresi që ishte një befasi e madhe për të gjithë publikun, Noizi u shpreh se ishte vendi i dur, sepse pikërisht aty pati nisur konflikti mes tyre, dhe pas shumë vitesh u pajtuan dhe kjo është konfirmim i asaj që sa po thamë. Ne duam të shohim vetëm paqe, bashkëpunime, sepse këto sjellin më shumë rezultat dhe janë lajme më shumë të pritura dhe të dashura për publikun. Tani do të flasim për këngëtaren shqiptare Ronela Hayati, e cila së fundmi në Instagramin e saj ka publikuar një foto me yllin e telenovelave spanjolle dhe latine William Levy, cili është një sensacion për goca dhe gratë kudo në botë. Nuk e di çfarë mendimi ke ti, Sara, për William Levy? Po, është një preferencat e tua? Yllin e telenovelave, okay. Siç e the edhe ti. Okej, okay, megjithatë është diçka që nuk na surprizon, sepse që kur kanë nisur, Ronela dallohet jo vetëm për stilin e saj shumë unik, jo vetëm për këtë gjë, por edhe kënga e saj, nuk e di nëse e mban mend Sara, me të cilën ajo është lancuar shumë vite më parë, Malagata, që ka qenë një sensacion edhe videoklipi, duke i fikë si një mini telenovel spanjolle me ato drama dhe vrasjet, ka qenë një kënga e fëmijërisë tonë të gjithëve. Po, shumë e vërtet, shumë këngë e bukur dhe me sa duket ky vibe spanjoll i Ronelës do ta çoj pikërisht në këtë drejtim, ndoshta në një karrierë në Spanjë, në vendet latine. Ne ja urojmë me gjithë shpirtin Ronelës këtë karrierë ndërkombëtare, sepse është një vajzë shumë origjinale që i shkuan vetë, performon, pra e meriton me plot gojen një sukses ndërkombëtar. Ronelën së fundmi e kemi parë dhe në Eurovision, vitin e kaluar ajo ishte këngëtarja e cila doli nga festivali për të na çuar ne në Eurovision. Dhe me gjithë se nuk arriti ta kalonte pra fazën për të shkuar në finale, ajo gjithsesi fitoi një popularitet shumë të madh. Është e vërtet, veçanërisht në Spanjë, nuk e dim përse, ndoshta për energjinë latine që Ronela transmetonte publiku, pëlqyer jashtëzakonisht shumë nga publiku spanjoll që të rrisnin si të çmendur emrin e saj nga adhurimi për të, dhe ajo është parë të ftohet në shumë evente të organizuara në Spanjë, dhe kjo është ndoshta një indicie e karrierës që e pret, dhe ne ja urojmë me zemër Ronelës këtë sukses ndërkombëtar. Hey, hey, hey. Erdhëm edhe sot në fund të programit për ditën e sotme, shpresojmë shumë që t'ju kemi dhënë dozën e energjisë pozitive, asaj energjisë pink që është karakteristik e programit ton Flamingo, si që është dhe emri i emisionit. Juftojmë të nëndishni edhe nesër në Aventura TV në platformën Tibo. Gjithashtu juftojmë të nëndishni edhe në rjetet tona sociale, në Instagram, në TikTok dhe në YouTube. Miru pafshim! Miru pafshim!